Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion, do të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Report Televizion zbar detaje ekskluzive për Artan Tafanin të penduarin e bandës të Laerta Gjis, i riu që zbar dhe i 18 krime me dëshmin e times të cilave 6 vrasje, vjen nga një jetë dramatike pasi në vitit 1997 i vran babain para syve në Lushnjë. Dy zëvendës drejtorët e policisë së Lezhës dhe shefi komisariatit të Rrëshenit u shkarkuan nga detyra pak ditë pas vrasjes së 59-vjeçarit Martin Bardhi, ku u plagosën 3 persona të tjerë. Tre titullarët akuzohen se nuk analizuan konfliktet mes fisëve atje, çka mund të kishte parandaluar ngjarjen e rënd. Betimi për drejtësi i policisë Kosovës zbarkoi në vilën e Milan Rajdoçiçit. Ministri Gjelat Zveçla publikon pamjet e supervilës luksoze pranë liçenit Ujmanit. Radojçiç pranon se ishte në Banjsk dhe ka përgatitur të gjithë sulmin. Nga Berlini në një forum ekonomik, kryeministri Edi Rama tha se nuk mund të flasë për afate kur vjen fjala e integrimit në Bashkimin Evropian. Rama tha se ne bëjmë detyrën me kushtet, por Brukseli nuk mund të vendosë afate sepse është i paaftë të mbajë ato. Crociera La Belle del Adriatic sjell 167 turistë huaj, pjesa më e madhe tyre francez. Ndalesa e parë është Vlora dhe më pas Berati apo Polonia. Turistët thonë se u pëlqen të rikthehen në Shqipëri, ka plot histori, mikpritje, çdo gjë është perfekte. Me 4 fitore një barazim në 5 ndeshjet e para, Elbasani konfirmon veten si pretendent për rikthim në Superligë. Sulmuesi Arsen Leshi për Report Televizion tregon pikat e forta, ndërsa thot se kundërshtari më i fort i Elbasanit është vet kënaqja. Në liceun artistik, në mbrëmjen muzikore Emocione dhe Jeta në këngë, erdhën për publikun hitet e autorit italian Mogol. Në skenë performuan disa nga këngët artistët e tij të talentuar Alessandro Preziosi dhe Gianmarco Garocia.